qartë kuj legjës, dheri tani, nga 1 janari dhe në 3 shtator 2016, që shikoni në bazë të patologjisë, kirurgji, ginekologi dhe pediatri, një total vizitash për 27.106. Po ashtu, kemi 1.210 vizita të bëra në teritor, në shpi, pacient të cilët janë vizituar në shpi ose janë shoqëruar në spital. Me riorganizimin e ri, bëm një analizë si të rrugës, të infrastrukturës, si të qytetet e fshatra dhe si të popullësis të cilat duhet të mbulonim. Kështu që Shëngjini u caktua si një nga pikat e reja, me një popullësi prej 8.000 banorës, me 3 njësi, Shënkolli me 5 njësi, me 18.000 banorë, Mamurasi, edhe këtu me 4 njësi, me 15.000 banorë, Perlati, që është një nga zonat e thella që ju e dini shumë mirë, dhe mbritja, sidomos nga ana infrastrukturës, rruga që është pak më vështirë, me 5 njësi, ka një popullësi të ullët, po shumë të shpërndar. Ungrej, po ashtu është edhe kjo një nga zonat e thella, me vështirësi infrastrukture për të mbritur, me 6 njësi të shpërndara, me gati 2.000 e ca banorë. Klosi, me 6 njësi, duke bërë të studim të ri dhe këtë shpërndarje të re të mjeteve, mbulojmë të gjithë territorin e qarku të Lezhës me këtë numër autoambulancë. Mjerë nga 8 në 17 dhe shoferet nga 5 deri në 13. Do të që njarë qarku i Lezhës me 21 njësi, me 181 qytetër dhe fshatra, me një numër ambulancave nga 3 që kishim në 9, me një popullësin 136.000 banor, është një nga qarqet që i bje dëndësia e popullësis me një numër ambulance më i miri deri tani. Reorganizimi i shërbimit kombëtar të urgjencës mjekësore është një nga 5 prioritetet. Ne, nëse do të merrnim, po flasë fillimisht për gjithë Shqipërinë. Pra, sipërfaqen që kemi, popullësinë që kemi, 180-190 autoambulanca që disponojmë si flot, krahasuar me modele që kemi parë, kemi flot mos jetë mjaftueshëm. Po kalojmë në këtë model të ri, i cili njëherësh do të përqendrojë komandën duke dekoncentruar prezencën territori. Qose deri më sot ne tradicionalisht vendodhja e tyre ka qenë zakonisht pranë spitaleve, tur që ne të mund të kemi një mbulim të, jo më shumë se 15 minuta. Me çarkun këtu bile një autoambulancë për 45.000 banorë, këtu arrim në një autoambulancë për 15.000,